Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Reperi Fero kohëve të fundit ka qenë në fokus të medjave pas problemeve me Arbenitën. Sot një tjetër lajm vjen prej tij, teksa ka njoftuar se do të lërë përfundimisht muzikën. Sipas tij, muzika është e ndaluar në fenë islame, arsye për të cilën ai po heq dorë. Në njoftimin e tij në Instagram, krahas të tjerave ai ka shtuar: "E di se do të ketë njerëz që do të më paragjykojnë. Do të thonë se a e dini se çfarë mëkate ke bërë të tjerë. Mirë, po mua më mjafton fjala e Allahut të lartësuar. Thuaj, o robërit e mi, ju që e keni ngarkuar veten me shumë gabime, mos e humbni shpresën ndaj mëshirës së Allahut, se vërtet Allahu i fal të gjitha mëkatet. Me respekt, Fironit Shabani."